Atëherë do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me Julian Sulën në këto momente. Julian, përshëndes, mirëmbrëma. Atëherë, ju jeni shpallur në kërkim nga policia. E dini këtë? Jo, nuk e di, unë sot edhe kam qenë në Turqi. Kam qenë në vizita për mua, të jam kek vi nga Moskëja. E kolega në dukan, ja këtu, folëm me avokatin, i thasë se më kërkojnë. Alo. Po, unë ju dëgjoj, po ju ndjek, po. Edhe foli avokatin me shefin komisariatit me drejtorin. Edhe i tha, në ne e tha i që pasë, nuk a gjithë, nuk e ti tha kushka dhatë. I tha, avokati i tha, po pse kena arë kontrol, kontrol dhe i kemi vajtu gjithë procedendeve, këto njëzit e kërkurë. Unë s'jam e asë i kërkurë, asë i gjithë. Nuk e ti pëse më lidhë me jarjen. Unë s'kam lidhë e fare, asë i... Ndodhesh në Shqipëri, ndodhesh në shtëpinë tënde, ku ndodhesh? Tani sa erdha në shtëpitime jam. Ju jeni në shtëpi? Po, në Turqi, edhe në Kosovë erdha këtu. Në datën 1 nëntor, ku keni qënë ditën e premte? Keni qënë në Shqipëri apo jashtë? Jo, unë kam qënë Kosovë duke iku për në Turqi. Kam biletët, kam vullet, kam qdo gjë. Nuk e di pse me i kam bërë të gjërat. Më ngusojnë kodë në kodë dhe masmerime tjeti në fosin. Normale e tjeti do mendoj, mas gazetarve. Nuk e di që lidhe kamu me këtë njari. Se kuptoj, jo vetëm të njari, për më lidhe me shumë njari, kjo mështë kam lidhe vare. Dakord, e njini Redian Rajon? Jo. Nuk e njini. Po, prokurorin Arjan Doj? S'kam lidhe fare, nuk e njua fare. Mera pa një me njën televizor. Po, personin që uftonte me të, për Lumu Aremi? Jo, jo, jo. Jo, jo, fare. Pra, ju nuk e një asë një njoje me personat dhe cilve është goditur? Jo, jo, asë një një. Unë jam i gacën për e qitëm, unë avokatit i thash merë shefin këtë vetët, se për në gjojt lëdhe lajmë, është thash për në fusin në asëmërim e tjerin. Familja mi shakurtur, goca me psikolog, dytë natës, tretë natës kontrolën shpim, kam shakurtur të në qëre familjen. Nuk e gjithë në s'kam, kur sot u shteva. Sot jeni këthyër, dhe nuk ju ka ndaluar policia, ndërko jeni shpallur në kërkim zyrtarisht. Kalova në dogan, erdha, mora taksi, erdha në shpi. E dojtë dhe jenë Tiran, po më tha avokatit, s'kep se vetës dhe se unë fola me shefin komisariati Lushës me drejtori, edhe më tha nuk ka si lidhe, juli që pasit e ne. E të shpër që kanë arë kontrolit, është lajmet po flasin. Dekord, do të shkonin policit, s'jaroni situatën tuaj, apo do të veproni për mes avokatit? Kënë nesë mjes, jam të dera. Dekord, mirë, unë të falenderoj, Julian, të falenderoj që ndave informacionet me ne, falenderit isha me Julian. Sulën në lidhje të drejtë për drejtë nga shtëpia e tij në fakt, do dhe të banesën e tij, ndonëse është i shpallur zyrtarisht në kërkim nga policia e shtetit në lidhje me ngjarjen që ka ndodhur të premten e kaluar. Kemi parasysh atentatin ndaj makinës ku udhtonte prokurori Arjan Doj me dy personat të tjerë, fatkeqësisht njëri prej të cilve ka humbur jetën.